Zoti Balla, Gazeta Gjermane Bild ka pasur një shkrim që i referoje 675.000 dolarve për lobimin që si pas Gazetës Gjermane, Partia Demokratike kështë bërë për të nguar negociatat. Por shkrimin sot është fshirë, qëfar ka ndodhur me të shkrim, qëfar qëndrimi ka Partia Socialiste lidur me këtë qështë? Partia Socialiste nuk ka asë një qëndrim për është fshirë apo është ledzuar, sa e kanë ledzuar, kush e ka ledzuar dhe kush e ka kuptuar një shkrim caktuar në një media caktuar. Janë pa fund media botërore që kanë shkruar për këtë çështje. Ka shkruar New York Times, ka shkruar The Times, The European, Herald Tribune, Mother Jones, e tjera si këto, për një çështje që edhe tani që flasim, nëse hyni në website-in e Departamentit Amerikan të Drejtësisë, të gjeni të publikuara të gjitha kontratat. Pse është një intensifikim i vëmendjes së mediave të mëdha botërore për këtë çështje, është pandyshueshmëria. Ne gjithë dimë që para pak ditësh është publikuar një vendim gjykate, sikurse shkruan The Times, e cila i dha pandyshueshmëri Lulzim Bashës për një çështje që është e qartë si drita e diellit. Pra, në faqen në website-in zyrtar të Departamentit Amerikan të Drejtësisë janë publikuar kontrata që mbajnë firmën e Lulzim Bashës, numrin e pasaportës së tij diplomatike dhe shumat për të cilat thotë lobuesi në emër të Lulzim Bashës i ka marrë nga Partia Demokratike. E për gjitha këto nuk duhet të më pyesni mua, pozicioni im personal dhe jo vetëm i cili e kanë ndjekur në mënyrë të vijushme prej ditës së parë të publikimit të kësaj çështje nga Mother Jones apo New York Times, është shumë i qartë që Lulzim Basha ka gënyer publikun shqiptar. Kujtoj këtu, ju keni qenë, mediat keni qenë që keni transmetuar live në sytë e publikut shqiptar Lulzim Bashën, i cili thoshte që 500.000 dollarë i kishte mbledhur nga 100 dashamirës shqiptar në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Më pas tha që këto nuk e kanë paguar dhe gjyqtari tha që kjo nuk është paguar. Luli thotë kanë paguar, gjyqtari thotë s'ka paguar, njëri thotë ka kontratë, tjetri thotë s'ka kontratë. Zoti Balla, prandaj juve sepse ju e keni ripostuar të shkrim të Bild që më herët ka postuar edhe burgjime ku përfshiheshin eksponent të Partisë Socialiste në zgjedhjet e kaluara. M'fal. Atëherë shkrimi është fshirë. Ju lutem. Ju e keni ripostuar dje. Këtë çështje sqarojeni me Gazetën. Un po ju them që nuk është vetëm një, janë disa gazetat të mëdha botërore të cilat shkruajnë për këtë çështje. Dhe që nga New York Times, ke The Times në Britaninë e Madhe, në Gjermani dhe European, një revistë politike shumë rëndësishme për çështjet që lidhen Gjermaninë me Europën. Prandaj këtë bëjeni pyetje gazetës përkatëse. Un do të ripostoj në Facebook-un tim çdo shkrim i cili vë gishtin në një plak. Është në nderin e Partisë Demokratike, jo të Lulzim Bashës, në nderin e Partisë Demokratike, që Partia Demokratike të shpjegoj arsyen pse emri saj gjendet në librat, regjistrat e Departamentit Amerikan të Drejtësisë për shumat përkatëse. Dhe hyni në fara.gov dhe do t'i gjeni një për një të gjitha këtë deklarime. Dhe ajo që është shumë rëndësishme dhe ne prandaj e kemi thënë dhe ritheksojmë që në kuadër të një reforme të rëndësishme elektorale që ne po ndërmarrim, duhet që domosdoshmërisht pa humbur kohë të forcojmë të gjithë legjislacionin që lidhet me financimin e partive politike. Financimi i partive politike duhet të jetë transparent. Dhe ajo që ka ndodhur me rastin e përfshirjes si një kompanie offshore, Binjata Trade, e deklaruar se ka marrë përsipër të paguaj në emër të Lulzim Bashës dhe Partisë Demokratike tek një lobist në dëm të imazhit të Shqipërisë, është e pandryshueshme. Nuk ka rëndësi e publikon një media apo e heq një media. Ky është një fakt i publikuar në një faqe zyrtare të një institucioni zyrtar. Akti për regjistrimin e agjentëve të huaj, që është fara, e cili detyron çdo qindar që hyn në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të deklarohet përmes deklarimeve që agjentët e huaj paguajnë tek një lobist amerikan, është
fakti i cili është i pakundërshtueshëm. Dhe ajo që unë do të vija theksin, është që The Times, e cila ka kryer një investigim të plot, flet pikërisht për faktin se Binjata Trade ka qenë një kompani që ka pasur një kapital vetëm 100 pound dhe ka bërë pagesa në shuma kaq të mëdha në favor të Partisë Demokratike. Dhe duke e ritheksuar edhe një herë domosdoshmërinë dhe detyrimin që ka Partia Demokratike, jo Lulzim Basha, të sqarojë arsyen pse emri i saj gjendet aty. Dhe ju jeni gazetar, sa herë ju vinë njoftime konference jashtëzakonshme e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ka dy vite që nuk thërret një konferencë jashtëzakonshme për të sqaruar këtë çështje. Faleminderit gjithëve. Punë të mbarë dhe seanca sot pasdite në orën 17 për të vënë për të filluar sesionin e ri parlamentar me shumë çështje dhe me shumë reforma të rëndësishme që duhet të vijojë kuvendi i Shqipërisë. Faleminderit.